Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës Shqipe, do të mësojmë njësinë mësimore Kamila dhe Simoni. Kjo njësinë mësimore gjendet në librin e gjuhës Shqipe, Gjuha Shqipe 2A, në faqe 72. Ju me siguri që po i shihni lulet. Lulet i shohim në çdo vend. Në kopshte, në oborre, afër rrugëve, në vende të ndryshme publike, afër shkollave, në restorane e të tjerë. Për çfarë arsye i përdorim ato? Ato i përdorim për dekorim, për ajër të pastër. Pastaj mund të përdorim për të prodhuar shampon, parfume të ndryshme e të tjerë. Po këtu çfarë përshohim? Lulet kanë madhësi, ngjyra dhe forma të ndryshme. Shikoni tani, çfarë ngjyre kanë? Po çfarë formash kanë? Lulet u pëlqejnë të gjithëve. A të pëlqejnë edhe ty? Lulja me ngjyrë të verdhë, a e dini se si quhet? Pra, lulet e verdha quhen lule dielli. Kurse lulet me ngjyrë vjollë quhen lule vjollce. Lulet me ngjyrë të kuqe quhen lule kuqe. Tani, ju duhet ta keni të hapur librin e gjuhës Shqipe, Gjuha Shqipe 2A, në faqe 72. Në faqen 72 e keni të paraqitur këtë ilustrim. Çfarë po shihni këtu? Këtu po e shohim një njeri të moshuar. Çfarë ka ai në dorë? Po afër ti kush janë? Çka mendoni? Pra, afër ti është një djalë i vogël i cili po e shikon me vëmendje. A thua për çka po i tregon ky gjagji? Për çfarë po i tregon djalit? Tani, do të mësojmë se çfarë po ndodh në mes të djalit dhe gjagjajit, por edhe vajzës. Tani, do të mësojmë se çfarë ndodhi në klasën e Kamilës. Kush ishte Simoni dhe pse erdhi në klasën e re? Simoni ishte një djalë që erdhi në klasën e Kamilës pas pushimeve dimërore. Prindërit ishin të shqetësuar nëse Simoni do të përshtatej lehtë dhe shpejt në shkollën e re. Simoni kishte një mik kopshtar. Ai e kishte mësuar se për të gjitha qenjet, njerëz, kafsh apo bim, herët avon mbërin qasti i shpërnguljes. Kjo ndodh sepse aty ku është nuk ndihet më mirë. Kur kishte shkuar në klasën e re Simoni? E kuptuat? Për çfarë ishin të shqetësuar prindërit e Simonit? Vazhdojmë tani pjesën e dytë të tekstit. Një mëngjes, mësuesja vari në tabel fotografit e një lule vjollce, një lule kuqeje dhe lule të tjera fushë. Ushtrimi ishte ky. Fëmijët të ndarë 2 e nga 2 do të kujdeseshin për një parcel lulesh të kopshtit të shkollës deri në fund të vitit.
Simoni mend fluturoi nga gëzimi. Kjo ide ju duk super fantastike. Dhe s'ishte as pak çudi. Ishte i vetmi që dinte atë shumë për lulet dhe bimët, sa mësuesja e mori pranë që ta të ndimante gjatë shpjegimit. Simonit i rridhte të goja ujë, teksa shpaloste një hurit e ti. Madje, mësuesja e quajti eksperti ynë, duke jash popuritur balluken për zemërsisht. E kuptuat këtë pjesë? Qëfar vendosi në tabelë mësuesja? A kishte njohuri për lulet Simoni? Vazhdojmë tani pjesën tjetër. Kur u ndan 2 nga 2, Kamilës i ra të punonte bashkë me Simonin. Djalit i shndrit në sytë, kurse ajo ishte e shqetësuar. Druhej se mos Simoni, si mjeshtër kopshtarie që ishte, do t'a vinte në loj. Me që, ajo i njekte aq pak lulet. Por... Ky tekst është një fragment i shkëputur nga libri Një dashuri për Kamilën, nga Ferdinando Albertazi. Pse ishte i shqetësuar Kamilja? Çfarë e shqetësonte atë? Në këtë tekst, besoj se edhe ju kishe disa fjalë të panjohura. Ne tani do të mësojmë kuptimin e këtyre fjalëve. Fjalë panjohur për ju mund të jetë. Mend fluturoi nga gëzimi. Këto fjalë në tekst gjenden këtu. A e kuptoni se çfarë do të thonë këto fjalë? Cili është kuptimi i këtyre fjalëve? Mend fluturoi nga gëzimi e ka kuptimin. U gëzua shumë, gati sa fluturoi nga gëzimi. Fjalë tjetër të panjohur kemi, shpupuritur. Në tekst e gjejmë këtu. Kuptimi kësaj fjale është trazuar, kur fut gishtat në flokët dhe i shregullon. Fjalë tjetër të panjohur kemi, i rrithë të goja ujë. Do me thanë kuptimi këtyre fjalëve është fliste rjedhshëm, fliste shpejt. Pra Simoni fliste shpejt për lulet, sepse dinte shumë për to. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këto orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore Kamila dhe Simoni. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!